Është Fatmirë, tha nuk është kur gjofane që është në transmitime, që ka është në backstage. Kështë gara në druhet, më s'pe ofa, në ikon. Nuk mund e sa nuk i shonë, sa me me ta, dhe me thunë, dhe këtu kështë njëre. Backstage është gjithmonë ma interesant. Gjithmonë. Edhe këtu këtë ko gja interesant, edhe pse edhe këtu jeni, po... Po, po, gjashtë është, gjashtë është. Po. Si dhe zënë kamera. Pjesa patikave debati më pëlqeu shumë, që thaë mos me ti kadru. A bash po, bukur me bash bukur. Se unë e erra pak vonë dhe shtiklat nuk mujta me vesh, kështu që hina që është të rëbirë dhe. Bufi, qështë ka metë kjo bufi, bufa është... Hut. Huti, po. Po, jo, nuk ka metë për shkak... Ka metë ajo. Ja, ja, ka metë për shkak të peshës mbi tokë. Buf. Kjo është një atë pse, dhe po, nice. Kjo është ajo. Po dhe bufi. Se para lufte nuk e kemi ditë këto buf që e thojnë hutit. Jo, se kena ditë, po. A që e thojnë kësa jaknës në Shqipni? Po dhe, po, gjupin, e gjupin, po, a ke atlete? Po atlete. Për patika, me më vrasë, dhe shashtë. Unë i thëjshë a mathje këpucave. Esh me fjone karikus, që mu ka kesh ma shumë ti për, po, për adapter. Indjeri regjisori shumë i madhë, shok jam, Gjergj Gjovani, kemi punu një film bashkë, i në gjutjan largë, para do kohë, edhe shkova unë në Tiranë me diskutu diçka për montaj, tha me Foristrad erdhe, unë e kisha një gjipnat, ku? Tha me Foristrad erdhe, tash Foristrad mund t'ingloj pak dhe me kjo autostrad, po? Jo superstrad, po Foristrad një rrug ma... Një rrug, po, se që i të bëjnë kështë bëjnë. Tash jo, thash, një pjesë erdha ka autostrada, se ishtë copa-copa alo autostrada, adin? E pjesë tjera, thash, ja futa Foristradës, adin, thash? Edhe u këshyrë me një mikë temin tjetër, me një producent atje. Po, dhe me kishë adin s'me mervesh. Po, po, këto, edhe me skonto e kom pas problemin, adin? Më than, tha, i këtha ketegu ka skonto. Thash, unë e s'kanë të thash pas ka tesha për trash. A dhe ndyqysh... Po, dhe që... Dhe me... Qka është ajo në përfundim? Zbritje. Zbritje, diskonto. Ulje, po, skonto. Dhe është kur nuk i konto, në bankë skonto. Po. A të konto skonto? Ose mira konto s'te poshtë, a dhe në skonto...